Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues. Ky është transmetimi drejt për drejt e emisionit Shtypi ditës dhe ju edhe për këtë ditë të martë 30 korrikut 2019. Jemi në ditën e parafundit të këtij muaji, ndërsa ne do të jemi fillimisht me titujt kryesor të gazetave si çdo ditë tjetër dhe më pas do të ndalemi edhe tek një temë për të diskutuar temën pra dhe për të pritur mendimin tuaj në lidhje me çështjen që kemi zgjedhur për ditën e sotme për ta shtruar për diskutim. Por fillimisht do të jemi tek të përditshmet shqiptare, është shqiptaria.com që si çdo ditë tjetër hap shtypin e ditës këtu në Report Televizion që për sot mban këtë kryartikull. Gafa e rënd çmendet Meta lëshon alarmin tërmet apokaliptik në Shqipëri. Një letër e pazakonte presidentit dërguar kryeministrit Rama, zëvendës kryeministrit dhe ministres së mbrojtjes, çfarë masa keni marrë? Jam gati të mbledh Këshillin e Sigurisë. Reagon sismologu grek i përmendur nga Meta, Akis Celenti për shqiptaria.com, qesharake nuk e kam bërë kur këtë parashikim, s'kam folur kur me presidentin shqiptar. Në faqen 3 do gjeni zhvillimin e pazakon të ditës së dieshme. Më tej intervista në Report Televizion, Isuf Kalo këtë takoi dhe çfarë tha Enveri para se të vdiste. Momenti më i vështirë, si desh na vdiq në duar djali i Enverit. Ishmjeku personali i diktatorit Hoxha ka rrëfyer në emisionin 5 pyetjet nga Babaramo disa detaje, kuriozitete nga jeta e ishullheqësve komunist. U vra apo vetvrame me çehu, çfarë kujton për lidhjet e Sali Berishës me familjet bllokmene, roli i Nexhmie Hoxhës dhe Ramizalis në vitet e fundit të jetës së Enver Hoxhës, nga Ilir Babaramo, nga faqja 12 deri në faqen 14 e gjeni të plot këtë shkrim. Këndi i ekspertit, Velia e kush nuk paguan detyrimet e pallatit, gjob tek fatura e ujit. Kryebashkiaku sqaron në Report Televizion risit në administrimin e pallateve, teatri do të bëhet dhe Partia Demokratike do e shoh nga gardi. Në faqen 6, Valbona Mhilli sjell detajet. Gara për kushtetuese, 24 emra që u dogjen për të bërë pjesë e kushtetueses, lista e plotë e kandidatëve të përjashtuar dhe që u tërhoqën nga gara për 6 vende vakante në gjykatën kushtetuese, në faqen 2 nga Adriatik Doçi e gjeni këtë shkrim. Grupi i drogës bleu 5 kg kokain, si futi në kurt agjenti 5 trafikantët, droga futej në Shqipëri nga Maqedonia, zbardhet dosja plotë e prokurorisë së Durrësit, në faqen 11 nga Elton Qyno e gjeni këtë shkrim. Ish kryeprokurori hetimi për llallën bërrin përgjigja nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shpenzimet, në faqen 9 dhe opinion nga Evsi Carga, lini fshati që për pak mund të ishte turistik, shkrimi në faqen 16. Kjo ishte faqja e parë e gazetës shqiptaria.com dhe gjithë titujve të publikuar për ditën e sotme në të. Në këtë moment do të shkojmë tek e përditshmja panorama e cila hapet me kryartikulin trashëgimtarët të përndjekurit lista e dytë me emrat përfitues. Pjesa e dytë me 12.560 trashëgimtarët për të cilët financat kanë gati paratë e dëmshpërblimit, afatet dhe dokumentet që duhen për të përfituar nga fondi, shkrimi nga faqja 14 deri në faqen 17. Më tej do të gjeni, eksperti grek parashikon tërmetin apokaliptik, Meta letër qeverisë, çmasa keni marrë për të reaguar, në faqen 12. Presidenti i gatshëm të mbledh Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Në brendësi keni mundësi edhe këtu të gjeni këtë shkrim, ndërsa më tej do të lexoni. Teatri u politizua, pse reagoi 2 herë ambasadori i Bashkimit Evropian, Lubonja ose janë të korruptuar ose janë të paditur. Polemikat pas deklaratave tek Soreka, Budina më tha do reagoj po goditet, sot është dita, Rama dhe Basha flasin në Facebook. Në faqen 2, 3, 4 dhe 5 keni mundësi të shikoni këtë shkrim i cili shoqërohet edhe me 2 foto kryesore, regjizori Robert Budina duke komunikuar me ambasadorin e BE-s në vendin ton Luigi Soreka dhe analisti Fatos Lubonja. Më tej keni mundësi të lexoni rotacioni i bashkive nis nga Devolli, kryebashkiaku i Partisë Socialiste në zyrë me policë. Basha, regjimi pra drejt përplasjes, shkrimin që e gjeni në faqen 6 dhe 7. Peshkopi hidhet në erë lokali 2 kalimtar të plagosur, në faqen 11, pas 16 vitesh i përfundon dënimi, lirohet nga burgu i tmerrshmi i Beratit Lulcaka, shkrimin e plot e gjeni në faqen 9. Fletaktori Kenc Fuga dua një teatr luksoz të ruhen fasadat ekzistuese, shkrimin e gjeni në brendësi, ndërsa opinionet e ditës vinë sot në faqen 21 dhe 20. Krijimi i gjykatës kushtetuese, i gjykatës së lartë dhe presidenti afër apo larg. Eduard Halimi
Deri para se presidenti i Republikës të fliste qartë dhe hapur mbi vonesat që po shkaktoheshin nga institucionet e reja për ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë, nuk kishim marrë asnjë informacion se sa afër apo larg ishte ngritja e tyre. Shkrimin që e gjeni në Brendësi. Gelanda Shkurtaj, pse mbijeton rilindja? Qeveria që drejton sot vendin erdhi në pushtet me një vullnet majoritar të shqiptarëve në qershorin e vitit 2013. Njerëzit ishin shpresplot se drejtuesi i saj, një djalë i lindur dhe i rritur në Tiranën me mirëqenie, pedagog i Institutit të Lartë të Arteve, i spikatu në vitet 90 për idetë e tij antikonformiste, si një ndërmentor të revoltës studentore dhe kundërshtar i diktaturës, do të bënte ato ndryshime që kaq shumë i kishin munguar Shqipërisë në kalvarin e saj të tranzicionit. Shkrimi në faqen 20. Me këtë opinion ndahemi edhe nga faqja e parë e gazetës Panorama për të shkuar në këtë momente tek një tjetër e përditshme. Bëhet fjalë për ballinën e gazetës Mapo që për ditën e sotme vjen me këtë kryerartikull: Integrimi si po e humbet Shqipëria trenin e negociatave. Ky është shkrimi i madh, ndërsa si në titull, ndërkombëtarët vazhdojnë të insistojnë se nuk do të ndërhyjnë për krizën, por vendi mund të mos marrë dritën jeshile për nisjen e negociatave. Pavarësisht se ishte thënë se reforma në drejtësi do të hapë dyert e integrimit, situata politike në Shqipëri do të jetë faktori kryesor për vendimin e vjeshtës. Mes arsyeve që rreshton komisioneri për zgjerimin Johannes Han, duket se problem po kthehet edhe iniciativa për shkarkimin e presidentit. Letër e hapur kryeministrit Edi Rama nga Bujar Kapexhiu shoqërohet edhe me një karikatur nga artisti. Mëtej, teatri Soreka, kritere transparente për gardën, deklarata pritet me reagime. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë tha se u takon autoriteteve shqiptare të vendosin nëse duhet apo jo një teatër i ri. Deklarata pritet me reagime të ashpra. Zëri i Amerikës, kompania Fusha përsëri e favorizuar. Shkrimi plot në faqen 4. Ekonomi nga faqja 9 deri në faqen 11, antiinformaliteti, përshtatshmëria fiskale, koha dhe integrimi. Strehimi, kontrolli i lartë i shtetit, vetëm 1.3% të punësuarve mund të blenë shtëpi të re. Financimi, Banka e Shqipërisë, plan veprimi për të nxitur kredin në ekonomi. Të gjitha shkrimet që vinë në rubrikën Mapo Ekonomi. Mëtej, keni mundësi të lexoni operacioni, policia përfshihet në aksionin anti-informalitet, arreston zyrtarët. Policia e shtetit ka ushtruar kontrolle në lokale, restorante dhe çdo subjekt tjetër. Nga aksioni janë proceduar 30 punonjës të administratës. Shkrimi vjen në faqen 5. Komenti nga Gjeferi Sach, kriza e demokracisë anglo-amerikane. Shkrimi që vjen i plot në faqen 6 të gazetës Mapo për sot. Dhe komenti nga Azdren Osaj, në prag të asimilimit ekonomik dhe kombëtar, një material cilin keni mundësi ta lexoni në faqen 7. Krimet e komunizmit, Vaskë Orgoçka, netët pa gjumë në qeli në pritje të përshkatimit. Kalvari i vuajtjeve dhe persekutimeve të Orgoçkës që e ka zanafillën në vitin 1961. Shohim edhe opinionin e fundit nga Zevzefi që për sot vjen me titullin Madhështia në fluskën e zeros. 2 ditë para 30 qershorit 2013, Le Corriere de Balkans, Korrieri i Ballkanit, i kërkon një intervistë Edi Ramës të sapo zgjedhur kryeministër. Intervista u përcjell me titullin Shqipëria, Edi Rama, kryeministri dhe vdekja. Edhe me leximin më empirik, sido që të kishte miell për gjitha disiplinat, evidentoheshin 2 spikatje. E para se intervista në vend të 5 minutave siç je planizuar, zgjati 12 herë më shumë. Ndonë se për të qenë politikisht korrekt duhet nënvizuar se asnjëri nga intervistuesit, qoftë Filipi, ashtu dhe Gjini, nuk ishin ankuar me ndonjë lokucion si STL, skeç i bën apo interesant ky tipi. Në Brendësi pra e gjeni këtë shkrim. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Mapo me gjithë titujt kryesor të saj. Lëm pas për të shkuar në këtë momente tek e përditshmja tema që hapet me kryerartikullin si e titërsuan Berisha dhe Basha kinostudion dhe teatri sotomi opozitës. Në faqen 3 vjen i plot shkrimi, faktet e një skandali që kaloi në heshtje. Ky është kryerartikulli për ditën e sotme, ndërsa në krye keni mundësi të lexoni këto shkrime. Partia Demokratike ndryshon kushtin kryesor, tani kërkon ndihmën e ndërkombëtarëve. Shkrimi plot në faqen 4. Rubrika Antena brenda familjes, Jari publikon fjalimin entuziast të Lulit në kryesi dhe letra e Gens Fugës, ja çfarë mendoj për teatrin e ri. Shkrimi i plot në faqen 6 dhe 7.
Më tej do të lexoni, lirohet Lulzim Caka, i tmerrshmi i Beratit, historia se si tentoi të vrasë 2 shefat e krimeve të Kuçovës dhe Beratit. Lulzim Caka, njëri nga personazhet më të njohur të krimit gjatë viteve 1997-1999, ka përfunduar dënimin dhe është liruar. Ish-ministri i Berishës, rreziku i zhdukjes së Partisë Demokratike dhe pse koalicioni me LSI-n nuk garanton fitore dhe gabimi i pafalshëm i Bashës që e bëri Partisë Socialiste të pathyeshëm. Ish-ministri i arsimit në qeverinë e Sali Berishës, Myqerem Tafaj, ka bërë një analizë për rrezikun e zhdukjes së Partisë Demokratike dhe së djathës, e cila sipas tij është e përçarë, shkrimi në faqen 4 dhe 5. Ekskluzive diskutimet e Enverit, Mehmetit dhe Spiro Kolekës në mbledhjen që shënoi dhe prishin me Kinën, Hysni Kapo, Enver tu heqim qendrën e spionazhit nga Tirana, shkrimi në faqen 10 dhe 11. Ajo not proteste që Ministria e Punëve të Jashtme e Republikës Popullore të Kinës dorëzoi në ambasadën shqiptare të Pekinit në 7 korrikun e vitit 1978 shënoi edhe fundin e muajve të mjaltit, shkrimin që për gjithë nostalgjikët dhe të interesuarit e gjeni në brendësi. Editoriali i ditës vjen nga Mirobaze dhe mban titullin Kjo është java në faqen 8. Shumica e bashkive të vendit do të kenë kryetar të rinj këtë javë, duke i dhënë fund segmentit të fundit të pushtetit të Partisë Demokratike, e cila padrejtësisht po del në rrugë prej vendimeve të Sali Berishës dhe Lulzim Bashës. Hipokrizia ndërkombëtare me krizën shqiptare nga Andi Bushati në faqen 8 dhe 9. Shumica e diplomatëve në Tiranë sa herë pyeten se fundi për krizën shqiptare japin përgjigje standard. Ne në këtë rast nuk bëjmë arbitrin sepse i takon politikës shqiptare të zgjidhë lëmshin që ka krijuar vetë. Skënder Mingjozi, koncert në vitin 2019. E keni parasysh filmin e famshëm shqiptar, koncert në vitin 36, ku çdo frazë dhe dialog është kthyer në batuta dhe shprehje humori. Është filmi që përtej dozës së kudo ndodhur të propagandës së kohës, zbërthën në mënyrë të pamëshirshme dhe mjeshtrore arsenalin e zakoneve, sjelljeve, situatave dhe raporteve njerëzore, sociale e politike në një provincë. Bledi Lumani, Rama Basha, Kullaf dhe artistët në mes. Teatri kombëtar nuk është një ndërtesë që bie në sy për estetik, nuk është as funksional, pasi me qëllim apo jo ka degraduar si godin. E vetmja vlerë e tij është ajo coptok të cilën disa aktorë, regjizorë e aktivistë i kanë dalë për zot në faqen 9 e gjeni të shkrim. Me opinionet dhe editorialet ndajmë edhe nga faqja e parë e gazetës Tema për të shkuar në këtë moment edhe për të lexuar gjithçka është pasqyruar në faqen e parë të gazetës Dita, e cila hapet me kryerartikullin Sa kushton Qemal Stafa nga Viktor Malaj. Qemali përball një kryeministri të prirë ndaj botës së paras dhe i dashuruar me të, mos përfilljes dhe cinik me botën e idealeve, zëdhënës shpirtëror dhe moral interesave ekonomike të alushagëve dhe jo të popullit që e ka votuar. Ata që shpirti, mendja dhe zemra ju punojnë për ditë për zëngjinët e rinj. Barku i fryrit cilve rëndon për ditë më shumë mbi korrizën e dalë të popullit shqiptar nuk munden dhe as pritet të ruajnë të paprekur stadiumit kombëtar emrin e një djaloshi, i cili kishte gjitha virtytet njerëzore, por kishte një tmet të madhe, ishte komunist. Perversiteti dhe hipokrizia nuk mund të nderojnë idealizmin, çiltërsinë, sakrificën, sublime të dieshme dhe as të sotme. Analiza pra nga Viktor Malaj në faqen 2 dhe 3. Arben Duka, nuk jemi në gjyq me tufën, por me Ramën. Vendimin e gjyqtarit për ne, unë dhe Dita nuk e paragjykojmë, por ama gjerë në frymën e fundit, Qemal Stafën dhe luftën çlirimtare do ta mbrojmë në faqen 6 e gjeni shkrimin. Lotarinë amerikane e fituan 3600 shqiptarë të dytët në Evropë në faqen 10. Debati për teatrin dhe kopertinat një ditore të pushtetit, shënimi në faqen 5. Do të ulemi në fund për të parë të tjerë tituj, ngjarja rënd në Karaburun dhe një vendim ku Shqipëria listohet me Mongolin pra, nga Joana Lubonja, ngjarja e rënd në faqen 9. Në brendësi nga faqja 11 deri në faqen 16 keni mundësi të lexoni Shqipëria pa sinjalistik me rrugë të gabuara, siguria rrugore flitet në brendësi, çfarë të jepte më shumë lançit familja Naska nga Sevo Tarifa. Dhe në faqen 12 vendet e lira, lista e QSHA, emërimet e reja, 1714 mësuesit që kalojnë në testim, shkrimin të cilin e gjeni në brendësi në faqen 12. Këto ishin edhe shkrimet kryesore të gazetës Dita për të shkuar në këtë momente tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Koha Jone, e cila hapet me kryerartikullin Sot prova e Kavajos, Partia Socialiste do të marrë bashkinë.
Ky është ky artikulli, ndërsa si në titull do të lexoni: nëse në Devol një zonë përgjithsisht e majt, opozitarët nuk rezistuan gjatë. Në Kavaj reagimi pritet të jetë shumë i fortë. Zhvillimet në Kavaj do të jenë paralajmërim për qytetet e tjera ku socialistët kërkojnë të marrin bashkitë, si në Berat, Lezhë apo Shkodër. Nëse sot merret Kavaja, kryeministri do të turret drejt Shkodrës. Shkrimin që e gjeni të plot në faqen 3. Më tej do të lexoni: ish kryeministri Sali Berisha deklaroi mbrëm sot Kavaja në ditën e ngallënimit të saj, ndërkohë Partia Demokratike bën thirrje për rrethim të bashkisë me popull që të mos hyjë rilindja. Këto janë pra shkrimet kryesore. Lulzim Basha: Ramos nuk i duhet teatri kombëtar, por 200 milion eurot nga 6 kullat. Kreu i PD-s Lulzim Basha nga Selia Blu në një deklaratë për mediat. Dhe Petrit Vasili: teatri vija ndarëse për ndërkombëtarët që dëgjojnë italishten e qeverisë. Shkrimi në faqen 2. Mëtej, keni mundësi të lexoni: arkitekti Max Velo, Rama po vjedh edhe ajrin e Tiranës me pallate. Shkrimi plot në faqen 5. Informaliteti: 4 të arrestuar dhe 30 në nënhetim për kuponat tatimor në faqen 14. Special Olympics Albania, një organizat për kampionët me aftësitë kufizuara intelektuale, në faqen 12. Dhe reagimi: Alianca për teatrin për ambasadorin Soreka mos mbështet shkeljet e ligjit nga Rama, në faqen 4 dhe 5. Dhe analiza nga Andi Bushati në faqen 10. Hipokrizia ndërkombëtare me krizën shqiptare. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Koha Jon dhe shkrimet kryesore në të, cilën do e lëm pas për të shkuar në këtë momente tek gazeta Telegraf dhe titujt kryesorë të saj, e cila për sot mban këtë kryartikull: paralajmërohet tërmet i fuqishëm në Ballkan. Kërkohet nga shteti që të merren masat e nevojshme për të përballuar dhe minimizuar pasojat e një tërmeti mbi 6 ballësh. Kreu i shtetit i dërgon letër ministres së mbrojtjes dhe i shpreh gatishmërinë të mbledhë Këshillin e Sigurimit Kombëtar. Shkrimi në faqen 3. Mëtej do të lexoni: sondazhi me qytetarët, 63% e shqiptarëve dhe socialistët duan që Rama të largohet dhe të krijohet qeveri me kryeministër socialist. Në faqen 2 e gjeni shkrimin. Nart Ndoka: pushteti i rilindjes ka gjunjëzuar shtetin dhe varfëron shqiptarët, qytetarët do zgjedhin kush do t'i qeverisë. Shkrimi në faqen 7. Akademik Anastas Angjeli: reformimi i Akademisë së Shkencave dhe nevoja për një strategji të re për kërkimin shkencor, në faqen 10 dhe 11. Si mund të përfitojnë azil në Kanada shtetasit shqiptar, një tjetër shkrim: eksperti i emigracionit shpjegon kushtet që duhen plotësuar për të pranuar si azilant sipas ligjeve kanadeze. Punësimi gjatë shqyrtimit të aplikimit, provat dhe dokumentet që duhen dorëzuar dhe çfarë ndodh kur përdoret identiteti rem. Shkrimi në faqen 18. Në rubrikën politika e ditës tek Telegrafi sotëm do të lexoni: Erion Veliaj me studentët e Harvardit për projektet e reja. Ambasadori Soreka pyet për tenderët, jo për demokracinë. Ministri e Financave Denaj: apel bizneseve të regjistrohen. Dhe Ylli Dulgjeri: mashtruesi 8 dhjetorit mbetesh i pabesueshëm. 2, 4 dhe 8 janë faqet ku mund t'i lexoni këtë shkrime. Mëtej në faqen 14 dhe 15 keni mundësi të gjeni skandalin në Korçë. Policia gjyqësore dhe prokuroria e Korçës falsifikojnë orën e ndodhjes së aksidentit për të favorizuar kompaninë e huaj nga mospagesa e dëmshpërblimit për personin që humbi jetën në orar pune. Dosier histori: Saliko Sulo, luftëtari spikator i brigadës 5 për krah Hysni Kapos, Kadrias Biut, Rahman Parlakut e tjerë, si u ruajt kongresi i përmetit, plagosja në 1944 dhe luftimet në Labëri. Shkrim që e gjeni në faqen 16 dhe 17. Në rubrikën Mozaik dhe aktualitet keni mundësi të lexoni: Hyqmet Zane Saharaja e Wilson Bloshmit mes të djeshmës dhe të sotmes. Behar Roka nuk një shëndet pra për dritë Roagollin, në faqen 19, 20 dhe 21. Del procedura e punësimit të mjekëve në portal, si do të zgjidhen fituesit. ISHMT jep alarmin për tregtimin e produktit që dëmton shëndetin, në faqen 8 dhe 9, dhe mjekësi: si mjekohet sëmundja e migrenës dhe udhëzimet për tumorin e prostatës, ja 10 këshillat kundër sklerozës, në faqen 22. Opinionet dhe komentet vinë sot në faqen 5 dhe 6 nga Martin Henze, përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në Tiranë për krahin proceset antidemokratike dhe politika e të çmendurve nga Ardi Stefa, pra një shkrim që gjeni në faqen 6.
Këto ishin gjithë titujt kryesorë të pasqyruar në faqen e parë të gazetës Telegraf. Në këtë momente do të shkojmë tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Sot që vjen me kryerartikullin një pushtetar i lartë shqiptar gati të fundoset nga britanikët, nisin lëvizjet për të zbuluar parat e fshehura në Londër, ja prapaskenat. Në faqen 2 dhe 3 keni mundësi ta gjeni këtë shkrim, ndërsa më tej do të lexoni korrupsioni në politik, pas strukturës posaçme antikorrupsion, nis ngritja e byrosë së hetimit, antarët e Komisionit të Sigurisë paralajmërojnë hapjen e dosjeve të bujshme. Shkrimin që e gjeni në brendësi. Afron shkarkimi i metës, Komisioni i Venecias fut në kalendar kërkesën e kuvendit, nesër mbyllet lista e kandidatëve të gjykatës kushtetuese. Komisioni i Venecias nuk ka humbur kohë sa i takon çështjes së shkarkimit nga detyrat e presidentit Ilir Meta. Pak ditë më parë, Kuvendi i Shqipërisë ka nisur një letër Venecias ku i kërkonte mendim për 8 çështje, por kërkesa e kuvendit është marrë në konsiderat nga komisioni dhe është futur në kalendarin e punimeve pasi e ka publikuar atë edhe në faqen e tij zyrtare në internet. Shkrimi plot në faqen 4. Më tej keni mundësi të lexoni, ndërkombëtarët japin alarmin, Rusia po tenton destabilizimin e Ballkanit, jap se Bashkimi Evropian duhet të hap negociatat me Shqipërinë, një shkrim që e gjeni në faqen 7. Plas në opozit, Meta Berisha në sulm ndaj Bashës pas refuzimit të 13 tetorit, me diu braktis Partinë Demokratike dhe rreshtohet pra në krah të presidentit. Braktisja e 13 tetorit nga Lulzim Basha dhe Partia Demokratike ka shkaktuar tërmet në radhë Televizisë Socialiste për Integrim, ish kryeministrit Sali Berisha dhe presidentit Ilir Meta. Ky i fundit po tenton me çdo kusht që në 13 tetor të ketë zgjedhje lokale në faqen 5. Vijon debati për teatrin, Soreka thumba Metos dhe opozitës se kthye në çështje politike, LSI në sulm ndaj ambasadorit. Debatet për çështjen e teatrit kanë vijuar edhe ditën e djeshme, përveç përplasjeve mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, një reagim ka ardhur edhe nga ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin ton, Luigi Soreka, gjatë një aktiviteti. Shkrimi i plot në faqen 8. Më tej do të lexoni, zgjedhjet forca speciale blindojnë Bashkinë e Devollit të marrë zyrtarisht detyrën dhe 4 kryebashkiak të tjerë. Bashkia e Devollit është kthyer në një kalë betejë për opozitën sa i takon zgjedhjeve vendore. Edhe ditën e djeshme kanë vijuar debatet dhe përplasjet mes qeverisë dhe opozitës. Kryebashkiaku i Devollit Eduard Duro i dal nga zgjedhjet e 30 qershorit ka marrë dje detyrën në faqen 6. Qeveria fut në skanër profesionet e lira, të gjithë duhet të regjistrohen si tatimpagues në TVSH dhe të lëshojnë kupon tatimor. Aksioni anti-informaliteti i qeverisë është të shtrirë edhe tek profesionet e lira, çdo avokat, noter, mjek i specializuar, dentist i specializuar, farmacist, infermier, veteriner, arkitekt, inxhinier, mjek laborant, projektues, ekonomist, agronom, ekspert kontabël i regjistruar e tjerë. Shkrimi në faqen 10. Raportimet e amerikanëve ja si nisi lufta mes BRSS-s dhe Kinës për Shqipërinë. Hoxha anulloi vizitën në Moskë nga Afrika se mund ta eliminonin në faqen 12 dhe 13. Falimentimi i Veneto Banka ja si ndryshuan të dhënat hipotekore në shkelje totale të ligjit. Genseiko asnjë mas për skandalet e italianëve në faqen 9 dhe opinionet e ditës vijnë si çdo ditë tjetër në faqen 16 dhe 17. Nga Piro Prifti, teatri i ri i domosdoshëm për artistët dhe Shqipërinë, nga Bardulbeko me 2 bashki, një për të vjetrit, tjetra për të rinjt, dhe Besi Bekteshi, shërbëtori i fshehur i pushtetit, deviacioni politik absurd shqiptar. Me të përditshmën sot do të ndajemi nga gazetat politike për të shkuar tek ato sportive dhe për të parë të gjithë titujt që flasin për botën e sportit. Panorama Sport sot vjen me këtë kryerartikull: Sina Tirana është pastruar, por mjaft ju lutën ngos. Ish kapiteni analizon merkaton bardhë dhe blu, bën mirë që morën lojtar me eksperiencë, ndërsa kanë ikur ata që e dëmtuan klubin. Borxhet mbeten alarm i madh. Shkrimi në faqen 4 dhe 5. Më tej, opinioni i ditës vjen nga Artan Shyti dhe mban titullin Skënderbeu i braktisur. Është e pamundur të shkosh në Korçë apo të takosh një korçar kudo në Shqipëri që të mos përjetosh intensivisht tragjedinë sportive të qytetit që lidhet me fatin e Skënderbeut në faqen 7. Eldi Hasani, një portier hero në Shkodër, lufta ime mes dallgëve në faqen 8. Gjilokastritët sherr për një vul tek luftëtari, aksioneri Tavo po dëmton klubin në faqen 9. E gjeni shkrimin, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni
Krisje totale tek Partizani, Lerda i sposton ndihmësit në kafe. Momenti kur zëvendës trajnerët Mehmeti dhe Sakone mbërritën në kompleksin stërvitor në faqen 2 dhe 3. Situatë absurde tek demat në stërvitjen e dieshme, trajneri vazhdon të shpërfill 2 ndihmësit dhe një grup lojtarësh, pritën ndryshime në formacion ndaj Sherifit, gati rikthimi i Hasanit dhe Trashit si titullar. Më të e keni mundësi të lexoni, prezantohet Duro Kuksi e nis pas senatorët, mungojnë 6 titullar në stërvitjen e parë, klubi vret Valdetramën deri më 2 gusht. Më 25 korrik në kryet e storit të Kuksit tu zyrtarizua trajneri Shpëtim Duro. Thuaj se gjithë teknikët e mëparshëm janë prezantuar nga presidenti i klubit Safi Gjici, por këtë radhë ndodhi ndryshe dhe Duro prezentua nga drejtori në Gjipi, pasi kreu i klubit ndodhi me pushime në Turqi në faqen 6. Teuta firmos me 2 mesfushor, Laçi ndahet me Shtubinën, Merkato janë faqen 6 dhe 8 dhe sezoni 2019-2020, Seria A ngresi parin, zbardhet kalendari në faqen 13. Disa shkrime nga futbolli evropian, Inter shkrini armaroset nga Conte është si një çekiç në faqen 15. Vlerësimi cërështat kur urzohet legjend, Juve të sjell Champions në faqen 14. Reali i Madridit 100 milion euro në akuz, Hazard është mbi pesh dhe në faqen 18 Superkupa, Lewandowski tall Hummels s'do të prek Superkupën në faqen 21. Me Panorama Sport dhe shkrimet e saj, përfundojmë shtypin e ditës për sot këtu në Report Televizion. Këto ishin titujt kryesor të gazetave dhe gjithçka çfarë ishte pasqyruar në faqet e para të tyre. Në fakt sot do të ndalemi tek një temë e cila shpesh është diskutuar në Shqipëri, por duket se nuk ka masa të marra për shkak të asaj se çfarë po ndodh me reformën në drejtësi. Shkarkimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar nga detyra shpeshherë është parë nga publiku ose nga qytetarët si një zgjedhje jo përfundimtare ose një zgjedhje jo e dur, sepse shumica nga ata gjyqtarë ose prokurorë mund të kenë hetuar gabim prokurorët ose mund të kenë dhënë gjyqtarët masa të cilat mund të kenë qenë pasoja për njerëzit, mund të kenë sekuestruar pasuritë të cilat kanë qenë pra të ligjshme dhe kanë dhënë mendime të gabuara, mund të kenë dënuar me burgim qoftë të përjetshëm apo edhe me burgime më të lehta njerëz të cilët kanë qenë të pafajshëm dhe në këtë mënyrë duket se shkarkimi nga sistemi i drejtësisë vetëm sa i shpëton ata sepse nuk do të ketë paktën deri në këtë moment nuk raportohet se mund të ketë në një fazë të dytë pra të cilët do të merren me hetimin e këtyre gjyqtarëve dhe prokurorëve qoftë për të konfiskuar pasuritë ose për dalë përpara ligjit në lidhje me atë se çfarë kanë vendosur ose lidhje me mënyrën se si ata e kanë organizuar punën e tyre. Ka nga të gjyqtarë dhe prokurorë që janë shkarkuar nga detyra nga ana morale për shkak të lidhjeve me botën e krimit apo me personat pa përshtatshëm. Për këtë arsye duket se shkarkimi pra nga detyra nuk u bën atyre gjë, përveç se u siguron dhe u mbron pasuritë e tyre. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në fakt ka thënë se do të ketë edhe një moment të dytë në lidhje me ata persona të cilët e kanë shkelur ligjin që janë gjyqtarë dhe prokurorë dhe se shkarkimi nga detyra nuk është shpëtimi, por edhe sipas sondazhit të drejtanishëm të publikuar tek faqja e shqiptarja.com ku ju keni mundësi të votoni në Facebook gjatë gjithë kohës me pyetjen a mjafton vetëm shkarkimi nga detyra për gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar që ngecën në veting 87%, pra pjesa më e madhe kanë votuar jo dhe vetëm 13% mendojnë që shkarkimi nga detyra është i mjaftueshëm për ata gjyqtarë dhe prokurorë të cilët tani më janë shkarkuar nga procesi. Ne do të nisim komunikimin e drejt për drejt me të gjitha telefonatat dhe me mendimet tuaja të mbërritura në studio në lidhje me këtë temë. Numrin e telefonit e keni të afishuar gjatë gjithë kohës në ekranet tuaja, një mundësi e mirë për ju që tani më na ndiqni prej kohës dhe ndoshta nuk keni nevojë sa keni fare atë numër aty sepse keni shënuar në telefon ose e mbani mend. Report.viztv.al është adresa ku mund ta ndiqni live nga gjithë bota, kështu që nisim edhe telefonatën e parë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e këtij emisioni. Unë s'do merrem me politikë, unë kam një mesazh për zotin Erion Veliaj. Neve banojmë këtu në Fresku, lart në Thesari, dhe jemi në një pallati numër 50 Merka SPK. Ne këtu jemi si në mesjetë, neve këtu po na ngjiten mintë në katin e 6, ne jemi taksa pagus të rregullt, edhe nuk kemi asnjë punonjës të bashkisë të vi, edhe pyllësh bërë me gjema më çfarë të them. Prandaj bëjmë një thirrje zotit Erion Veliaj të vi të shikoj një herë këteja. E kuptoj, jeni interesuar, jeni ankuar tek bashkia, ka patur profesor. Kemi vajtur në bashkia, nuk u takojmë dot njeri atje. Nuk takojmë dot njeri atje, neve as njeri s'na prekë.
Na mbyllen dyert kudo që vemë. Ne jemi ç'të të themë. E kuptoj shqetësimin tuaj, shpresojmë që dikush pra nga Bashkia e Tiranës mund të jetë duke ndjekur te televizion dhe të përgjigjet shqetësimit të zonjës, por edhe qytetarëve. E falenderojmë zonjën që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt, pra bëhet fjalë për tek zona e freskut për një pallat ose një lagjin nëse nuk gabohem nga ajo që deklaroi zonja, kështu që është momenti nëse na ka ndjekur dikush nga Bashkia e Tiranës që të bëjë një inspektim për të parë se si paraqitet gjendja, sepse sigurisht që edhe ata pra që nuk jetojnë në qendër të Tiranës dhe zonat periferike meritojnë vëmendjen e duhur. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Bezim për temën, për e gjitha. Për deri sa janë përjashore, e hequr diçka kanë bërë. Dhe unë di se dënojnë, apo jo. Për gabimi që bëm, vjetë e korupcion, që bërë kjo. Dhe basi datu bëtë dhe titët e tu sekuestrohet, morë pastoria më bujë. Se kanë të pamerituar. Kjo do të qëjtë dhe në fund dhe tigun, që të zëtë bërë dhe tjerë për bujë. Biles po ka mundësi në ato sistemi se ne kemi jetuar paga shumë, nga ka zënë një pjesë e atë sistemi. Ishte kështu që ose në polici, në ushtri, në kudo qoftë, ishte që ose një humbiste një fishek për shumë në ushtri, dhe kemi bërë ushtri, një civil, një ushtare paguan dhe për shumë 70 lek, oficeri e paguan dhe 3 fishit. E kupton, pra njeri i drejtësisë, që duhet zbatoj drejtësisë, që ose gabon qëllimisht, duhet ta paguaj atë, të bëj burgur e ati tjetrit. Po, se janë dhe vendime... Po që ose do të plotësoj vetegur, kështu duhet plotësuar, deri në fund, ta qoj në fund, se ndryshe... E qartë. Dhe sa për atë këto, që po bashkit që po bëjmë, o besi, po këta kërkojnë në rashimos, ta kërkojnë në rashimo, qa bëjt, qa bëjt. Nuk doje, nuk doje të konkuroje, nuk doje ik tani. Hap kraun edhe ik, kaj. Jetë mira. E qartë, faleminderit që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe në fakt përveç pasurive nga gjyqtarët dhe prokurorët, siç tha zotëria, janë edhe vendimet pa drejta, pra që mund të jenë dhënë ndaj personave të ndryshëm dhe që sigurisht kanë shkaktuar një dëm qoftë moral, jo vetëm tek ata, por edhe tek familjarët e tyre, kështu që situata bëhet edhe më serioze. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem uli pak zërin televizorit. Po. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Mirëmëngjesi, është një problem shumë i madh ky, sepse çdo kush që ka pasuri të pa dokumentuar do t'japin llogari. Edhe këta, edhe prokurorët edhe gjyqtarët do t'japin llogari për pasuritë që kanë vënë. Nga kanë marrë, nga kështu. Pra si çdo kush tjetër. Në qoftë ai për shembull, ai thotë se nuk i kanë vjedhë, nuk i kanë marrë, po ajo është korrupsion i gjallë, pra duhet që me çdo kusht të ndeshkohen. Sa për probleme tjera që janë bërë në Shqipëri, apo puna teatr, është bërë çdo gjë, domethënë ka asgjë që alizore, edhe është një turp i madh që Shqipëria skandalizohet nga këto probleme. Kryeministri s'ka nevojë të merret me teatra, me gjëra, se u bë puna teatr çdo ditë televizori, çdo ditë atje, edhe populli është mërzit shumë me këtë, ashtu se ka shumë më probleme të mëdha se teatri është një vepër që duhet të rujtur monument kulture, s'dohen me rujt Leta Shemin, por ama, mos gjithë qeveria, gjithë pushtetje, gjithë njerëzit me këtë problem. Atje, të mëltat njëri. Por ruj ato si monument në ato të gry, tokat e janë të gry, vendet që Botrintin e Apollonin e tjera, dorahin e me mija vjetë që kanë kalu Romakët e se ata Bizantie, Turqia, tjetër, me gjithë vepat e artit. Ne këto që kena ballë për ballë do ta prishim. Kjo është një gabim i madh. Duhet rritur. Mbate jam plotësisht edhe unë dakord ta bëj një event tjetër ka të boll. Ka të marr pronarët, të marr njerëzit, të bëhet teatri i ri, të knaqen tjetër, ai të rrinë një monument kulture. Ato ministria të gjëra që ka bëj Italia pse të prishin? Pse duhet prishin ata? Ajo është një arkitekturë e hershme që bën, edhe pse është reduktuar në këtej, po ajo që nga Tirana ka qenë model i italianit. E ka bërë italiani e ka bërë me pare, se ka bërë pa pare.
Edhe ku abon atë kohë, edhe Enver Hoxha bile ka pas admiru një arkitek italian të palatit nën Kashka, ku diun se i ka baba. Do të shiku këtë, se jo të merrem me fut para, me fut atje, po ka boll vend me fut para. Se janë rrugë, janë të ucëptu njerëz çdo ditë, aksidente, katastrofa, djegje makinesh. Ku merret shteti me këtë punë, mos merret me pallava kot. E qartë, mirë. Janë gjëra që janë të prehta. Të falenderoj. Të falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Do të mundohemi që të kemi një lloj kohe standarde për gjithë telefonuesit në mënyrë që të marrin sa më shumë mendime, por që edhe komunikimi të jetë i drejtë dhe i mirëpritur për të gjithë telefonuesit. Do të shkojmë tek telefonata e radhës, pra ndërsa temën e keni të publikuar në ekran. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje zoti Besi. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit juve që pranoni. Po, më thuaj. Tash tema për sot jemi në natyrë, natyra këthe nga Vlora është e freskët në një vetë shi të bukur. A mjafton shkarkimi nga detyra për gjyqtarët dhe prokurorët që u shkarkuan nga vetingu, pra duhet të shpëtojnë ata thjesht që u shkarkuan apo duhet ketë masa ndaj tyre për ato veprimet pa drejta që mund të ketë dhënë apo për lidhjet me krimin e me korrupsionin? Në qoftë se ky lloj shteti do bëhet shtet, ato që po vuan ky popull me 10 balli, duhet i paguajnë ata peshqit e mëdhenj. Jo vetëm aq, po ndëshkimi duhet të jetë maksimal. Nuk ka përse të ketë mëshirë, zoti Besi. Çdo gjë e ke krijuar me tjerë që ke arrit deri aty, një gazetar ke bërë shkollën, ke bërë atë, ndërsa unë jam një fshatar i lodhur nga 2 kora, nga 2 sisteme. Po kjo të 2 sistemet më të këqija. Sigurisht që kjo nuk të bën as pak më të nderuar ose me nivel më të ulët se unë në kuptimin e nivelin njerëzor, sepse çdo punë është tepër e nderuar, edhe puna e fshatit, edhe puna që bëj unë, një njeri që bën punë ndershme është nderuar sidoqoftë ku do të qoftë. Unë jam një person që nuk jam gjykuar ndonjëherë, nuk kam vajtur në dorën e atyre, as ta kësaj kohe edhe të kësaj kohe. Nuk njoh gjyqtar, prokuror, fare në mënyrën absolute. Nuk jam paraqit ndonjëherë më në një deg policie, më në një rajon. Po. Kam ndej në punën time si njeri, si shqiptar i mirë dhe i ndershëm. Pra ti mendon që duhet të ketë sërish veprime për këta gjyqtarë dhe prokurorë, sepse nuk mund të shpëtojnë kaq lehtë, do të thuash. Po nuk kam besim, nuk e di se çfarë bëj ky Edi Rama. Ai po bëri një gjë, e falë të Zotit, po nuk bëri vafta ai në vend të këtyrej. Po nuk bëri ai për këtë popull, sepse populli i ka vajtur në kot, sepse ka dhe ata që kanë bërë në një gabim të vogël, dhe e kanë paguar e rënd në këta gjyqtarë, në këta prokurorë. Jo të gjithë. Se kemi dëgjuar ka shumë të mirë. Jo, sigurisht, ka dhe nga ata që e kanë kaluar, po sigurisht, do më thonë, mbete prapë me pikpyetje nëse ata që kanë kaluar janë të gjithë të pastër dhe ata që kanë gjetur janë gjithë korruptuar. Duhet të shikohet mirë, duhet të kaloj me një filtr makine. Po e qartë, pra që të mos mbete. Duhet të kaloj me një filtr. Mirë, unë të falenderoj që bëre pjesë. Do të uroj shëndet tyja, je i përkryer, ose televizioni Report TV, në gazetarët e ti që ka. Faleminderit shumë. Jam shumë i kënaqur. Faleminderit shumë që na ndiqni dhe që na përcjellni. E falenderojmë zotrin, do të kalojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat dhe një tjetër komunikimi drejt për drejt. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem, uli pak zërin televizorit sepse ka vonesë komunikimi. Më thuaj. Por sa i takon temës, a duhet në shkohen ma tej prokurorë e gjyqtarë edhe këta që kanë kalu vetingu nuk e di që do të thot, po as pjesa dërmuese e njerëzve që flasin të din që do më hanë vetingu vjen nga fjala veto, nga anglishtja, dhe veting është në kohën kur është duke u zhvilluar, pra gjitha foljet në anglisht në momentin që po zhvillohet një veprim marrë një ing në fund. Fjala veto bashkë me këtë ing bëhet veting. Veto, pra, gjithë me i fjallë, unë e kuptoj gjithë shka për veti. Jo, për veto, jo për veti.
Ka një dallim? Veto, e mora dhe se që ka do me thonë, po veto, ne se mirë bëgë fjallë anglisht, tani shumë bukur e kanë gjithë, se nuk më ne kanë thonë shqip, që do me thonë, po kanë futë anglisht, që mos ta kuptojmë, që do me thonë, veting, jo bo me një tonë, jesë veting. Mas në që përfundim mas i gjanë. Do të them të, ata, çdo njeri për mendimin tim, po tisha unë në shikom gjanë më dorë, po tisha unë, e bëj lopin sa rogë ka pas për kaq vite që ka në detyrë, edhe që ati dalin te për shkelje, sigur edhe 500 lek vjetra, unë e fosë në burg edhe nuk e shedilin për 30 vite. Sepse ajo është pasunie popullit, nuk o pasërua me djesë balë, po pasërua me hajdut lishe, me maskaralishe, me të thashëm the, në emnit ligjit, në emnit politikës, në emnit ati, në emnit këti, populli është në degradencë, është më de. Unë për vete, kur të paguj uje drita shugujim, 50.000 lekën mujtë kom të ardhur na për 30 ditë, ndash me ditë të mirë. Edhe kom punua pra, sa çdo njeri që mund në Shqipëri, kom marrë pjesë në punë që nuk kom linë dhe, po kom linë qysh në 15. Pra, edhe kom dalë në fund, kom 50.000 lekë vjetra që më jedin për t'i hangër buke, për t'i blej lashe, për të ba qoka, për të ba festa, për të ba dasna, për të ba konisë. Pra, ka 3 vjetë që thot kryeministri ndërruami imi, që ja kom votua me shpirt dhe me mish, edhe me meni përmenimin tim me këta shqibani, bilet pak të qyshën 2017 e këtej, unë jam penua që ja kom votua, sepse kë është komplet tu i dhonë në krah, atyre që i kanë shkelë që të gjatë gjithë kohrave, nuk kanë do shtetë, kanë bërë rëmuja, kanë bërë vjellje, kanë bërë tradhti, edhe si përfundim gjithë ata janë sëtë ndë për kariket, me vila, me hotele, me që për hotele, si të fillo qyshte i biri një pja me zogu dhe të përfundoj dhe i këta fundit që janë këta në politikë. Pra unë, po thëmë këtë, në qofë se do në votat e popullit shqiptarë dhe do në me hetë shpuna në Shqipëri, këtë bënë ligjet, bënë kushtetut, edhe të zbatohet njëmni. Çdo njeri që vjellë ma shumë se 300.000 lek vjetra, do më thonë 300.000 lek, dhe i dalin në shkelje në çdo postë që është, unë përmendimin tim duhet bëhet një ligjë në kushtetut që të dënohet me burg. Ta lajt me burg, asisën tjetër, me burg. E qartë. Sepse gjithë kush ka qef me jetua, me hangër, me pi, e me pas punë, me pas gjithë shka, por nuk e kanë gjithë, e kanë një pjesë. Pra, në qofë se dërë me bënë drejtësi, po unë për vete nuk kam fare besim të kjo drejtësi, ashtë e vetingu, ashtë e spaku, ashtë e shkumi, ashtë Amerika, ashtë Europa. Nuk kam fare besim që do bënë drejtësi në Shqipëri. Sepse, po të bëjnë tjetë punë në drejtësi, do kështë zonë të bënë kushtetuta dhe të bënë ligjet që kur i ka Amerika, ose Gjermania, ose Italia. Por këtu kanë thonë bënë jalla shqiptarëse, sepse kështu ne interesojnë edhe u interesojnë edhe ju që politikon. Mirë, të falenderoj. Faleminderit. Do të kalojmë tek mesazhet në Facebook përpara se të ndalemi tek telefonata e radhës për të parë se çfarë na kanë shkruar gjithë ata që komentojnë dhe që ndjekin emisionin ditën e sotme dhe drejt për së drejti në këto momente. Haki Shkopin e shkruan mirëmëngjes Besi, sa i takon temës unë mendoj se është e domosdoshme sekuestrimi të gjithë atyre që nuk e justifikojnë pasurinë e tyre. Nëse nuk sekuestrohen, çoj ku të duash ata jetojnë si bosa me atë pasuri që kanë, prandaj është e domosdoshme sekuestrimi, pastaj drejtësia të veprojë si për herë prapë si për të gjithë popullin. Taulan Tutoria në shkruan përshëndes gjithë shqiptarët dhe stafit jeni të mrekullueshëm. Faleminderit, do doja të shkruaja 2 fjalë për temën e ditës këtyre ujqërve se këtë emër kanë për mua, jo vetëm ti sekuestrohet, po ti sekuestrohet pasuria që janë pasuruar më shumë se politikanët. Kur unë u ktheva për pushime në Elbasan, kam takuar një mik dhe më tha jam me qera dhe kishte shitur shtëpiat për djalin që djali ishte përdorues në ropën duke na vjedhur deri kur do të vazhdojnë kështu. Përshëndes nga Torino. Faleminderit, na shkruan Kastrioti Islami, mirëmëngjes, përveç tregimit nga drejtësia këtyre personave u duhet sekuestruar pasuria e tyre sepse ata kanë vjedhur popullin dhe nuk duhet të futen më në drejtësi. Përparim Kasmollari shkruan të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët duhet patjetër të dalin para ligjit. Aleksandra Liolari Zhupa, mirëmëngjes Besi, jo duhet u jepet pra të merret pasuria së gjyqtarëve dhe politikanëve të dënohen në burg me të gjitha krahët. Koldusha e shkruan, let në mbushën mendjen se drejtësia do funksionoj, me njëherë hajdutve pasurit të blokoj, të konfiskojnë gjithë shka që kanë vjedhur, të mos mendojnë ashtë letë se kanë për të hedhur. Ramazan Kiçi, mirëmëngjes Besi, sa për temën e ditës unë mendoj të sekuestrohet pasuria dhe të mbushet e sari shtetit, pastaj të shpërndahet popullit dhe të futet në binar për të rregulluar këtë vend me bukuri madhështore dhe ato hajduta duhet të dënohen për këto krime që kanë plaçkitur këtë popull. Unë kështu mendoj dhe të dëgjohet fjala e sovranit dhe e popullit. Ida shkruan
Besim mëngjes, gjithë ta prokurorët e gjykatës që ikën pra, ishin ata që e vodhën dhe vranë shpresën e shqiptarëve. Këta vuri Sala, Luli, Likja, këta të vënë të gjithë në burg, të vënë pra të gjithë në burg. Kërkojnë ndjesë sepse nganjëherë ka dhe gabime drejt shkrimore dhe në momentin e parë nuk e kap ato se çfarë kanë dashur të thonë komentuesit. Gjithsesi falenderoj të gjithë që bën pjesë e këtij komentimi ose kësaj mënyre tjetër komunikimi së bashku dhe sigurisht kanë mundësi të japin mendimin e tyre për të lexuar më pas pjesën e dytë të komenteve më vonë. Në këtë moment ju rikthehemi sërish telefonatave. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Urime për emisionin. Po, faleminderit që na ndiqni dhe që bëheni pjesë. Një emision i shkëlqyer shumë i dhimbshëm për mua personalisht. Për sa i përket gjyqtarëve dhe prokurorëve, unë komendimin jo të merret pasuria dhe të kenë dënimin matron, por të paguajnë gjithçka i kanë vjedhë këtij populli me ndimin e politikanëve të lartë. Në 2007 unë personalisht më kanë dinu për 1 metër druzjare 4 milion lek, të cilët i kanë marrë në dorë. Në dorë. Këto lek. Po. Me fakte, jo kështu për prallaj, gjyqtarë dhe prokuror kanë bërë skandalin më të madh në Shqipëri. Gjithë kanë vjedhë pronat, thash mendimin e politikanëve më të lartë Shqipëri për të cilët dita ditës ngren kokën si gjarpën për të çuk, domethënë për zgrabit pronat e Shqipërisë. Vazhdojnë akoma. Edhe s'kan ngopur. Po. Për sa i përket prokurorit, kishte diçka tjetër? Për zgjedhjet e 30 qershorit. Po. Tash keqja mirë zgjedhjet u bon, u fitun, domethënë, me drejtësi, nuk u pati faj njëri i Partisë Demokratike ose opozitës, për cilën nuk i lejoi presidenti i Republikës që të marrin pjesë në votime, presidenti i Republikës aktual, dhe tash hos shashka dhe tumuse edhe flakatan çdo ditë për të marrë pjesë në votime dhe përderisa s'morën pjesë në votime, tash duan të zunojnë edhe institucionet e shtetit. Thot ti e paligjësh mos u fut këtu në këtë institucion, për cilën e ka votu, është miratu, edhe kodi zgjedhor, ashtu e kanë miratu, edhe nuk i pengoj njëri ata, dolën vetë nga parlamenti, dolën vetë nga zgjedhjet, dolën vetë nga pushteti lokal, nga çdo gjë kanë ndjek veten. Tash për çfarë duhet bëjnë dhunë? Kujtoj se do vinë pushtet me dhunë. E qartë. Në pushtet me dhunë nuk vihet me punë, me fakte, me programe, me gjona kështu që të bësh. Por nuk u pëlqen aty, nuk u pëlqen se duket që bëhet gjithçka e mirë, domethënë duke filluar ndriçon çdo gjë në Shqipëri dhe thonë jemi të humbur gjithmonë, po të humbur janë ata, përderisa kanë krye presidentin e Republikës, ata janë të maru. E qartë, mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë. Presidenti I cili. Të falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni dhe këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem uli pak zërin televizorit. Mirëmëngjes, unë për emisionin. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë. Më thuaj. Sa për gjyqtarët prokurorët. Po? To 30 vjet. Këto që kanë gjuku rrugën e kombit, Gabetin, I Sienarin, do të ketë në shkrim. Këto që kanë bërë tërheqje, si ai Gjin Gjoni që ka 7 fyre, do të gjuku. Dhe këto që kanë kalu vetimin, dhe do të gjuku. Se pa pagun popli harajin e këtynve. Nga ta qelve të në vilve, të në pasojve që kanë pi gjakun e popli të morë pronam. Kosh përgori për ish, përgori për ishë lalla. Ku bote? Sa lek vote? Se s'kapit kë? Ku shë mënëve? To që ka të hore që ma mirë me ndërhoqe, në 100 herë ma mirë se sa me këto. Ta kanë që poplën në humë merë. Përgori, gjukat, hipotek, qerifikat, shtet, DSI, PD, drejt shëriton. Popli babu për bugu në gojë nuk ka lek me bugu dritën. Unë I pari. I mërë 200.000 lek rogë. 50 vjetë punë. Mirë popli shqiptarë për të drejtus.
Përshëndes. E qartë, përshëndes Sëllon Tullet, falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni. Deri në këtë moment është i njëjti rezultati i sondazhit. 87% e votuesve ka kaluar më shumë se 1000 vota tashmë tek shqiptarja.com. 87% mendojnë që nuk duhet të shpëtojnë kaq lehtë gjyqtarët dhe prokurorët, ndërsa për 13% tjetër është mjaftueshëm pra shkarkimi nga detyra dhe nuk kemi pse merremi më në thonjza me ta. Presim telefonatën tjetër, besoj e parafundit ose e fundit përpara se të kalojmë në reklama. Mirëmëngjes, përshëndetje. Shëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Shëndetje, Besi. Po, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Alo, Besi. Po, të dëgjoj. Më thonë sinqerisht të avokatët dhe cia Shqipëri që ku ka fillu Besi, nuk ka pas Besi reale. Nuk ke frikë më shku këta në kumë në ligjet i drejtësi. Drejtësia pa lek nuk bëhet. Pa gjithmonë e kanë pësuar poplin në situatë. Lo, Besi? Po, të dëgjoj, më thuaj. Prandaj tu, të gjithë duke fillu, ta thënë sinqerisht, duke fillu që ku ka fillu demokracia, se kësaj së në fillu demokraci, ta du ti ta lëgërisht që kur ka qenë fjalla vjen, ja përshemë, kë ke përshemë fulanin, që i djali fulanin që finte djesën me 500 euro. Kë ke përshemë në drejtik valën, kë ke një fjallë qërë, po qita kokat e zlata, pyrë të bësh një program të asë e kostërësh komplet pasurin, të adilësh me rogën, një fjallë mujore, sa ka pas rogën, sa ka hecë, ku i ka pronat, dhe këtyre të asë kostërësh pronat, komplet, totalisht. Edhe ta shpërdash në popull, edhe këta jo t'i dënësh, po këta ta qesh një vetin të edhe, ta qesh me njëri që i rri, që do gana pa punë. Ti më bësh njësi të kanë buk me hongër për dhe. A kupto? Ma keq i zizë, dita tizës është në ronje, nuk kuptohet. Tu ke frikë me pas në hapë për shemë qëra gjeni biznes, nuk vjej me ashtu për vjeve të mondeses, me të kapë kostë. Edhe këta e në ta teshi dhe bëjë që nërë du të kapën, kur se të realizojnë të që të kapën për shemë? Edhe të edhe poplin një fjallë, ka vajtë një gjohë që nuk e di si ta thënë tje, ka humas dhe gjohë. Edhe ta ka pelin qikë për shumë dhe këta të votime që i bëhen. Po. Se me të falë sinqerisht se du ta them, unë kam përnek në pa vetimin tonë, edhe të të se këta të përdesë, edhe këta faktikisht e në shkatërru, po t'i hishë një se e në shkatërru komplet si dhenë. A i tjetëri ka dalë në fjallë, a ben largu vetë, largu për asyet e vetës, se si ba hecë që legjen, mundohet faktikisht ramën me të boshtet, a them si kishë mundohet shumë bile, po këta prapë se lonë me hecë, se kënë halët e veta që këta peshi të mbëjnë, që duhet ka realizu për që që duhet të jusë interesën me hecë shteti, të interesën që bërë gjudërdia, të humasin ata që anë vjetë, që të mbëjnë pasurit e veta, a kupto? Po. Po Besi, të falenderit se jetë gjatë Florit, gjatë shumë i mirë. Falenderit shumë. Ka shumë degje. Unë për shemë kam pas që rasë, kam deshë në kërkuj degë, s'ka fitua thjerë, nuk i bje, njerës i vjen të lovë, shkëllë me kërkuj desi nuk i fitojnë. Ma shtrënë, nuk di se ku ta kërkojsh, nuk di ku ta gjesha për e lehë. E qartë. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë të këtij komunikimit drejt për drejt dhe që ndave mendimin me ne. Nuk e di, do të presim shkurtimisht 2 minuta edhe një telefonat tjetër para se të shkojmë tek moti dhe reklamat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, të falenderoj 2 minuta kohë të lutem se do të kalojmë në reklama mendimi për temën. Patjetër. Tash të gjithë këta prokurorë, gjyqtarë, çfarë do kategorie janë, nuk duhet të liren vetëm me atë lirimin nga detyra. Këta duhen urgjentisht të kalojnë në sitën e gjykimit, të vërtetohen vjedhjet e tyre dhe të dënohen maksimalisht. Këta kanë rripur një popull të tërë. Nuk ka nevojë se heq nga puna Adriana Fullanin, Gjingjonin, Ton Drecën, Shashenkën e kompani. Duhet të dënohen gjyqtarë, prokurorë, avokatër sekserët, si shta njeri për një metodë 4 milion në zonën ku edhe unë banoj, një prokuror dhe një avokat që sot është në detyrë, pushteti të djathtë, i kanë marrë një qytetarit të thjeshtë edhe këta për të mbyllur dosjen mbi 1 milion lekë.
Po. Pra, korrupsioni është total. Dënimi duhet jetë shëmbullor, bilet duhet hetohen edhe ata që i kanë emëruar, ata që i kanë mbrojtur, ata që i kanë mbështetur dhe ata që u lërinë sot kur këta largohen nga detyra. Shëndet gjithë mira. E qartë, faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne. Po flasim për gjyqtarët dhe prokurorët, të cilët janë shkarkuar nga vetingu dhe për të ditur ose për të parë se çfarë mendoni ju, pra nëse shkarkimi është etapa e fundit për ta, apo duhet të ketë edhe një tjetër proces në lidhje me rigjykimin e atyre çështjeve të rëndësishme, po gjithashtu edhe për këta gjyqtarë dhe prokurorë, pra çfarë duhet të bëhet për shkak se kanë dhënë mendime të cilat mund të kenë qenë edhe pa drejta, nuk kanë qenë të aftë nga ana profesionale për të dhënë mendime, siç ka shkarkuar vetingu edhe personat e tillë apo edhe të tjerë të cilët janë të deklaruar me lidhje me krimin. Në këtë moment do të presim telefonatën e parë për këtë pjesë të dytë të emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, përshëndetje, mirë se erdhe. Po, përshëndetje, mirë se erdhe. Andi, Besi, po. Tema ju e shpjaft se goditur, por, e vërteta, është shumë e errët, për mendimin tim. I doja dhe parafoqit me shumë vëmendje, edhe unë për jafë mendimin tim pra. Po. Pra ka 3 vjet, ose më pak, që Komisioni Vetingut ka bo një punë të mirë, më themi, përveç asaj që ka patur shumë zvarritje. Por mua më intereson më shumë kjo. Këto gjyqtarë, kriminal me kollare, kriminal me pare, kanë dënuar, ose kanë dhënë dënime të lehta për personat të cilët kanë kryer krime. Edhe duhet të them vetëm një fakt. Po sire fulani u dënua dhe më në fund të lirua. Po u dhonë gjithë të para mërzotëri. Shënë të njërës kështu, edhe 5 herë, me gjithë respektin që kom patur dikur për zakonjonin, 5 herë e kaloj, 3 herë e kaloj përsëri rikthim për të parë dhe një herë ata pasuri maramense. Gjinë gjone sa tjerë, nuk duhet përmenda qëri, por fakti më qënë këtu. Çfarë do të bëhet për këto gjyqtarë, për cilën pa e kërkoni ju aty, për mua. Duhet të jetë pas vetingut që bëhet të gjithë këto gjyqtarë, prokurorë, të cilët kanë votuar mbi popullin, pra mbi popullin, mbi ata njerëz kanë bërë faje, por dhe mbi ata njerëz që kanë qenë kriminalë dhe i kanë liruar, se janë 2 klasa këtu, një fukara që ka ra në burg, nështë për një budallik të tjërë, dhe i ka marrë para, miliona. Por dhe një kriminal që ka shkuar ai, edhe i ka patur para, edhe e ka paguar atë që kytë mos bëj burg. Pra për mua, besi duhet ketë një prokuri të posaçme, për të dënuar këtë gjyqtar deri sa kjo punë të marrë fund dhe dali klasa e re e magjistratëve të cilët përfolën shumë, edhe akoma së rëborjo, që të drejtojnë gjykatat dhe prokurit e Shqipërisë. Në asnjë vend botës nuk ka kështu besi, por megjithatë duhet një prokuri e posaçme për mua, pas vetingut që të mbaroj. Faleminderit. E qartë, faleminderit edhe ju që bëni pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mirëmëngjes. Po, përshëndetje, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Tani sa për temën. Po. Do janë kriminalët e dytë këtij shteti, këtij vendi që kanë bërë të histori, 28 vjeçare. Po. Se kanë liruar kriminal, vrasës, e kanë marrë para me thasi, që themin e. Dhe këto jo vetëm duhet shkarkuar nga detyre, po këto duhet të bllokohet pasuria, t'ja marrë shteti, e t'ja ndaj popullit. Se këtu ka shumë korrupsion të madh me këto gjyqtarë, me këto prokurorë. Kanë liruar njerëz që kanë bërë shumë krime të Shqipëri. Po. Prandaj duhet vazhdoj edhe më tej hetimi këtyre. Se të janë bërë me 10 vite me makina luksoze, me
çdo gjë. Unë jam dakord që këto duhen hetuar edhe tani pse janë nxjerrur nga detyra. Edhe jo të vazhdojnë mas 15 vjetësh detyrën siç e ka si ligj, nuk e di se e kanë to. Që e kanë pezulluar për 15 vjetë dhe pastaj të vazhdoj prapë. To duhet ndruar komplet si gjyqtar si prokuror. Vjen të ri, që janë shkolluar. To duhet marrin pjesë fare më në drejtsinë tonë. Se këto e kanë lërë duart me gjatë me shqiptarët valla. Kanë bluar vrasës çdo njeri që ka bërë krime. Unë jam dakord që këto të hetohen. Bllokohet pasuria një. Ka kisha. Mirë, e qartë. Falenderoj dhe unë që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt. Do të ndalemi tek një tjetër komunikim në këtë momente. Janë të shumta telefonatat që më bërin në studio dhe për këtë ju jemi falenderues. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Po, mirë se erdhët. Falenderoj që bërë pjesë emision. Jam një banor i shënkollit Levës. Po. Jemi qysh në 96 të vetë instalu me energjinë elektrike, me linje, me shtyllat vetëmishit, në atë kohë me tel të lilloj kategorie. Edhe sot asaj dite, kjo linje prej 500 metrash që shpërda të rretën e 50 shpi, ekziston po njëjta. Po. Një transformator skandal në mes sferrave e xhungleve që nuk ka shqiptar që futet. Një pa kabin, pa sigures, pa izolator në përshtylla, linja është diku për tokë, diku hapësirë, jemi zemra e shëngollit. 1.7 km rrugë që lidh autostradën të rruga Burgut në direkt në qendër, është të gjithë gropa gazet qysh që kemi bajt privatisht, sot ekziston e njëjta. Zhavori hik në tënë botën, nërsa këto që kemi inertet nga matë nërishmet, nuk është hellë një makinë nga kërkush. Veç se ne shakim pas në privat. Çfarë ju thonë kur vinë për fushata elektorale? Besoj premtimet nuk kam munguar. Shifra janë bab. Më vjen shumë keq për të gjithë ta që e kanë kalu këto, por faj është joni i shqiptarëve. Jemi të acarum, jemi të skandalizum, jemi një mosh që as jemi në punë, as jemi në pension, as kemi emën kënë që më thanë që bat një ofertë për njerëzit që duhet të punojnë 20 vjesha, 50 vjesha ose 60 vjesha, ne nga kategoria ma edhënume sot që ekziston në Shqipëri. Po. Punër e fushatave dihet mosë si ka marrë drejtim. Tu kalojnë kosovarë, tu kalojnë gjithkush, kur blokohet rruga, sot vjen turp mi pa tu kalu botën ton këtë lloj rrugës sot në 2019. Këta pushtetarë, këta shqiptarë, do të mos a nuk e di, a kanë familje, a kanë prind të 30 vjetë, a kanë nanë, a kanë babë, a kanë fëmijë, apo pretendojnë që këta do të jetojnë më shumë se tjerët, a pretendojnë ta se mos shojnë ndaj lek edhe në natyra që të zotim shillë, se do të jetojnë mbi 100 vjetë. Nuk e çfarë llogëri kanë bërë këta. A ka burrë se e llogërit sot në 2019 një skandal. Janë një skandale, janë në përgjynës. Ani suicidi, janë marrë tendrat, janë në përgjynës. Janë gropat e hapme me tubacione, tendrat kanë hik. Niset një segment e zbahet, niset një punë tjetër e zbahet, shkojnë kohë skeku të nkosh. Pagujmë marrëveshje se është original si kur Gjaferi dikur që reka ashtu pagujmë edhe sot marrëveshjet e dritave pa pasa si hak në botë të zhokar pri pushtetarëve e pri ashtu qujtërve të punësum në shtetë të shëgjur asin. Unë i vej detyrë të i publi edhe faj që i ka koha me bona i theri që s'do të ba që këta njërës pakten otë në shkën nga populli otë në shkojnë nga ligjet. E qartë, mirë. Ta po ata se po ata. Në 19 ka linë fëmija, do t'ishte bo aj president sot, 30 vjeç. Aj do t'ishte bo kriministër sot. Aj do t'ishte bo ministër. Jo këta që po jetojnë edhe janë pasëru mbi djersën e tonë që kemi jetu e kemi punu 17 vjeça.
me 30 vjet punë në shtet, së 30 vjet punë pa stabilizim, pa se në botë, pa si perspektivë se ka... Mirë, të falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimit drejt për drejt. Në këtë moment e shikues nderuar, duke lënë pas të informacion të minutave të fundit, do të shohim se si paraqitet gjendja e trafikut në Tiranë. Në fakt, dy ditët e fundit kanë qenë me temperatura të ulta dhe me reshje shiu dhe gjithmonë, pavarësisht nëse jemi në ver apo në dimër, shiu e rikthen trafikun në kryeqytet. Do të kemi një lidhje të drejt për drejt me kolegun Eldi nga Radio Taxi Lux për të na përcjellë të gjitha detajet e trafikut në këtë të martë të 30 korrikut. Eldi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Besi, përshëndetje. Atëherë shikojmë që tek dogana është qarkullimi qarkullim normal, por ndoshta rreshtit e shiut që mund të nisin ose që kanë qenë të pranishme edhe mund të krijojnë pak anomali me qarkullimin siç ndodh gjithmonë në fakt në Tiranë sa herë që ka shi. Po Besi, që vërtet ajo që përmendët ju unë ndjet ditën e djeshme, fillimi java ka qenë jo vetëm një start me intensitet lart trafiku, por ju bashkua dhe situata e shiut normalisht e përkeqësoi dhe më shumë situatën e trafikut. Aktualisht pritet rreshti shiut në vazhdim, por nuk ka ndryshuar situata, ka filluar një ditë pozitive me akset kryesore. Me tillë është segmenti rrugës Durrësit, pamja është e qartë, fundi autostradës, krahu i tillë që vjen pjesa hyrëse drejt kryqëzimit parë me shesh Shqipojën, situata është e qetë, pa përjashtim krahu tjetër paralel që u thon drejt dy mundësive, drejt autostradës dhe drejt thesës Kandës, situata është e qetë. Kryqëzimi 2 Lord Barion pa probleme, deri te kryqëzimi 3 rreth rrotullimi Zoguzi, situata në krahun e djathtë është me intensitet ulët trafiku, pra nuk ka numër të madh mjetësh që qarkullojnë në këtë aks kryesor. Ndërkohë rruga e Kavajës ka më shumë prezent mjetësh, duke lëvizur në kombinatin tek pallati me Shijeta, dy kryqëzime kanë krijuar fluks trafiku, është kryqëzimi i parë që vjen gjithmonë zona e Zbelistit dhe kryqëzimi në rrugën 3 Dëshmorët paraqiten me fluks trafiku krahu i djathtë që vjen drejt qendrës. Pjesa tjetër që i bashkohet i shparku autobusave, vazhdimi drejt qendrës është me situatë që trafiku. Vetëm problemi është deri pranë rreth rrotullimit të Dorkekos që edhe ajo paraqitet me pak fluks me drejtim sheshin Shqipoja. Ndërkohë rruga Elbasanit më me shumë lëvizje se dy akset kryesore duke përbërë trafik të paktën 500 metra, duke filluar nga kryqëzimi rrugës Ismail Qemali me rrugën Budi pranë liceu artistik deri tek rruga Gjosh Bush pranë përballë me parlamentit, paraqitet paktën 400 metra via Irore deri në 500 metra me situatë trafiku. Pjesa tjetër që vjen nga zona e Saugut deri te Fakulteti Ekonomik, kryqëzimi i parë është i kalueshëm, filologjiku dhe vazhdimi drejt liceu artistik nuk ka probleme. Nga ky kryqëzim vazhdimi drejt Unazës paraqitet me situatë trafiku. Nuk ka ndryshuar lëvizjet në Unazë, kryqëzimi Donbosës 1.5 km deri tek farmacia 10 qarkullon lirshëm, duke mos krijuar situata trafiku, rruga Ferit Xhaiko 1 km nga farmacia 10 drejt stacionit trenit, situatat janë qeta. Po ashtu dhe rruga Bardhy në të dy senset qarkullon lirshëm, bulevardi Zhandark të paktën edhe këtë periudhë duke përfshirë muajin korrik dhe gusht nuk do kemi situata në trafik me fillimin e shtatorit bulevardi Zhandark pritet që të cilë rryma trafiku. Aktualisht përcillet pa probleme te bulevardi Shpërtekomi, stafetën më poshtë të situatës qetë merr bulevardi Gjesh Fishta te Kura Vasil Çando. Krahu tjetër paraleli Unazës, bulevardi Bayramçuri, që fillon pranurës Vasil Çando drejt tek zona e Brylit, paktën 2 km qarkullon me situatë që trafiku. Ndërkohë në qendër kanë filluar dhe lëvizjet e para në qendër, rruga Suleman Pasha përcjell fluks trafiku pak të rënduar nga Partizani Panjor deri kryqëzimi me rrugën e Dibrës. Rruga Dibrës problematike, të paktën me një rrezë 1 km nga më poshtë se sheshi Medreses drejt në Kaçër paraqitet me trafik. Për ta evituar, kemi rrugën Xhadasim, një mundësi të ardhur për të lëvizur drejt Pazarit 3, Luiz Gorakuqi drejt në Kaçër, por dhe rruga Ferit Xhaiko na jep mundësinë që t'i afrohemi kryqëzimit rrugës Elbasanit më shpejt nga rruga Dibrës. Pra besi kemi një ditë jo shumë me intensitet lart, pritet që besoj në lidhjen e dytë dhe në vazhdimin me uljen e temperaturës të rritet pak numri i mjeteve në qarkullim. Por e rëndësishme që mjetet e rretheve deri në datën 31 nuk kanë dominuar përveç ditës së hënë, pritet që një gushti dhe në vazhdim të kemi situata trafiku se me riktimin e emigrantëve besoj do bëhet pak diferenca e situatës trafiku. Për momentin jemi të kalueshëm deri në 90% të kryeqytetit ka lëvizje pa trafik. Eldi, faleminderit. Ju përshëndes. Do të jemi rreth orës 8:30 sërish së bashku për të përcjellë drita detaje dhe ndryshimet e trafikut, pra dhe ato që mund të ketë pësuar qarkullimin në Tiranë, 90% pa probleme, sigurisht është një lajm i mirë për të gjithë ata që sapo kanë dalë nga shtëpia dhe duhet të mbërrinë në kohë në destinacionin e tyre apo në punë kudo tjetër. Do të flasim në këtë moment për emisionin tani më dhe për telefonatat në këtë pjesë të mbetur. Do të jemi edhe për disa minuta së bashku duke diskutuar temën e ditës. Regjia do të na ndihmojë pra që pasi të ketë bërë një refresh ta përcjellë edhe sondazhin deri në këtë moment se
si është numri i votuesve në lidhje me temën, a mendoni se shkarkimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve që kanë ngecur nga vetting është, po themi, ndëshkimi i duhur për ta, ose është mënyra e duhur që ata ta mbyllin karrierën dhe sistemin e drejtësisë? Në pjesën e parë të dytë të telefonatave, një pjesë e madhe e telefonuesve kanë qenë të mendimit që duhet të ketë se s'bën masat të tjera ndëshkimore, qoftë për pasuritë marramendse që kanë bërë disa gjyqtarë apo prokurorë, qoftë për të justifikuar edhe lidhjet me krimin, të cilat shpeshherë pra janë është vënë theksi ose janë nënvizuar edhe nga Komisioni i pavarur i kualifikimit gjatë vendimeve për shkarkimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, apo edhe për aftësitë profesionale, pra ku kujtojmë që ka patur 2 apo 3 raste kur gjyqtarë dhe prokurorë janë shkarkuar nga detyra për shkak të mungesës së aftësive profesionale ose për të mos qenë të denjë profesionalisht për të dhënë apo për të marrë vendime. Sigurisht vendime të cilat janë marrë nga këto gjyqtarë, pra sepse kanë një jetë, kanë një karrierë të gjatë në sistemin e vettingut. Dhe imagjinoni, pra pas një karrierë shumë gjatë vjen një moment që Komisioni i pavarur i kualifikimit të shkarkon për mungesë aftësisë profesionale, për lidhje me krimin apo edhe për shtyllën e tretë të vettingut. Deri në këtë moment rezultati i sondazhit vjen të jetë 87% ose pjesa më dërmuese e votuesve shprehen pra që nuk është i mjaftueshëm vetëm shkarkimi nga detyra, ndërsa 13%, një masë e vogël, mendojnë që në momentin që tërhiqesh dhe largohesh nga detyra, sigurisht pastaj aty mbaronin gjitha, ose largimi nga detyra është haraçi për këtë vendim. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Po, dhe unë falenderoj për temën që kemi aty. Po. Tani vettingu po vazhdon, po unë si popull kam mendimin dhe bashkohem me ata që ka votuar 87%. Nëse si këto, tani të gjithë këta gjyqtarë, prokurorë, apo avokatë që kanë drejtuar sistemin e drejtësisë për shumë vite, i kanë sjellë dëm të madh i vetë, por këta nuk bën shkollë për padrejtësi, shkollën e bën për drejtësi. Por në të kundërt të vepruan, sepse gjyqtarë dhe prokurorë kanë nxjerrë dhe kriminal në burgu, siç e dimë edhe raste që ai Ardem Frokua, si ekzistë ai që vrau atë komisarin e u kapë drejtësia dhe aty edhe u dërua në 25 vjet nga prokuroria, gjykata ndori fare dhe varratisa i thashtu me. Apo ai që vrau 4 policë në zvarritet ai gjyqi, ka vite të tëra dhe dënimi tja 10 vjet është tur, apo ai që vrau atë komisarin e Vlorës Tirani në pakesë dhe u dënua 10 vjet, ai do ishte dënuar me dënim përjetshëm, sa ishte kriminal, ai mund të edhe të tjerë në pakesë. Na kuçova nga ishte ai, prandaj këta kanë bërë dëm të madh si populli, kanë vënë pasuri marramendse dhe duhet të segustohet pasuria dhe duhet bërë një hetim i thellë fare. Na e morën pasuri, sepse ai ka liruar një kriminal, ka marrë një pjesë me para, pa ama nuk i dha të drejtë atij që kishte të drejtë, i dha të drejtë atij që s'kishte të drejtë. Dhe kështu që kjo nuk është drejtësi, jo me të pushuar nga puna, pa ai për gjithë jetën nuk ushtroi profesionin e tij, si gjyqtar, prokuror apo avokat çorës, por në të njëjtën kohë merret pasuria, jetohet mirë, pasuria sa ai ka vjedhur bankën e shtetit. Sepse ka bërë se bankën e shtetit vjedhur hajdutët, ata që janë më profesionistë për të vjedhur bankën. Po kjo ka vjen një tjetër që ka shfryzuar postin e tij, post gjyqtar, dhe ka bërë padrejtësi, nuk ka bërë drejtësi. Prandaj kjo në Shqipëri ka shkatruar gjithë vendin, ka shkatruar pronat e këtij vendi, i ka dhënë padrejtësi drejtësi kriminal, që si ka dhënë drejtësi atij që është dëmtuar nga kriminali, e kështu me radhë ka gjëra të mëdha që punë nuk është e mjaftueshme. Ta duhet të shkojnë në stit dhe jo të ushtrojnë në profesion, do dalin të tjerë të rinj drejtësi. S'ka na duhen me këta. Rraza zgjaniori nuk mundi do të tashi, mbetja i ka pasuria i, se si në pashin zim nga 10 milion euro, ku i gjeti? E qarë. Prandaj duhet parë mirë këta të se gustohet pasurat e mburë. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë. E kuptoj, respektoj mendimin, falenderoj që bërë pjesë e emisionit, do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem uli pak zërin televizorit se jemi të paktën ja 10 sekonda me vonesë. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhe. Si jeni mirë? Mirë, faleminderit. Më thuaj. Dëgjoj tani, unë do të flisja që me gazetarin. Drejt për së drejti me gazetarin jenë në studio. Po. Më thuaj. Jam dakord me atë paraforcin që foli. Edhe tu të keni ka politikanë gjyqtarë që janë, që po vinë pasurinë e popullit, po më mirë të konfiskohet me pasuri, me që kanë dhe të shkojnë në burgun e spati, të hapet burgu dhe njerët. Po. Dakord? Një. Të dytën kisha këtë. Ju flas nga Elbasani. Po.
kemi më se 2 vjet, që tani është bërë më e tmerrshme, ne jam bllokuar ujërat e zeza, kam vajtur 1 metër, jemi 15 familje. Kemi vajtur në bashki, në ato ujërat e pishëm aty ku kanë ato kanalizimet, kanë ardhur, i kanë verifikuar, kanë ikur dhe i kanë futur bloqet në sirtar. Si mund të bëjmë, jemi 15 familje, jemi shtruar 3 në spital. Kërkon një komunikim me juve. E bëmë dhe një peticion këtu në kjo radio televizioni e Elbasanit, erën ata, e shikuan, edhe asë një lloj procedure. Çfarë lagje? Sa mund bëjmë tani, jam blokuar me banjo, me të komplet ujë, e bëjmë mëse 2 javë nuk kemi fare. Çfarë lagje jeni, zotri? Urdhë? Lagja, pra emri lagjes? Ne jemi Katundiri Elbasan. Katundiri. Njësia Bradashesh. Mirë, ne do të kontaktojmë me korespondentin ton atje, pra korespondentin në Report Televizion, në mënyrë që të ketë një pasqyrim ose një interesim tek institucionet në lidhje me këtë situatë që ka ndodhur. E falenderojmë zotrin që bë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, shikues të nderuar, kështu kemi ardhur në fund edhe për ditën e sotme. Kjo ishte telefonata e fundit në lidhje me temën e ditës, pra që kemi publikuar dhe që e keni parë gjatë gjithkohës edhe në ekran. Na mjafton vetëm shkarkimin nga detyra për gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar që ngecën në vetting. 13% kanë menduar pra që duhet që të shkarkuar nga detyra dhe këtu të përfundohet gjithë historia, ndërsa 87% janë të mendimit që nuk është e mjaftueshme që gjyqtarët dhe prokurorët që kanë dhënë vendime të padrejta, që kanë patur lidhje me krimin apo që kanë qenë pa nga ana profesionale që të kenë vetëm një fund kaq të lehtë, sepse duhet të konfiskohet pasuria siç thanë edhe telefonuesit në të gjitha telefonatat që ne kemi nisur që nga ora 6:30. Menjëherë pas pak keni mundësi të ndiqni edhe një herë titujt kryesor gazetave për ju që humbët në leximin e parë, ndërsa rreth orës 8:30 minuta do të jemi sërish me kolegun Eldi nga Radio Taxi Lux për të na përcjellë të tjera detaje rreth gjendjes së trafikut në kryeqytet. 90% ishte i kalueshëm kryeqyteti në lidhjen e parë, mbetet për të parë se çfarë do të ndryshojë deri në fund, pra ku ne kemi edhe lidhjen e fundit. Shqiptara.com është adresa për çdimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Faleminderit që na ndoqët. Vazhdoni që ndroni në Report TV.